Një ajime e mordishin ka qënë në grupet Impact. Të ku përsalisht ka ndikuar shumë pozitivisht. Tre vite, kam qënë antar i grupi. Pastaj Wordvision më dha mundësi që t'jem edhe lider, duke parë që kisha disa aftësi. Pastaj pata mundësi që t'jem edhe për një periudhë një veçare intern në zyrat e Tiranës. Nisë në vonë gollë për Impact, ka që një nisëm mjaft tërhitse edhe është pritur mjaft mirë në komitetin tim. Një nisëm e shtirë në disa shkolla. Gjeja veçan që ka qënë tek nisëm ja vonë gollë për Impact është përfshira si meshkuj dhe femeve në disiplina. Qëllimi i kësaj ishte që të luftohen disa problematika të ndryme që janë në komunitet. Një pikë kundër pabarazisë gjinore, një pikë kundër bullizmit, një pikë kundër dhunës në familje. Mendoj që One Goal for Impact është një nisëm që ja vlen të përsëritet vit pas viti, pasi përqet një energji shumë pozitive edhe një frymë shumë ndryshe tek trind. Unë si njëri shqiptar, duke parë të gjithë energjinë që kanë trind sot, dua që këtë energji ta kthej në të mirë të familjes, të shoqërisë apo edhe të komitetit ku ata jetojnë.